Jam sot para jush për të denoncuar shohën e radhës që kryeministri Rama realizoi me datën 14 shkurt në qytetin e Shjakut në lidhje me procesin e famshëm të legalizime falas të rilindjes Rama Meta. Me 14 shkurt, një ditë goxha interesante, Rama zgjodhi që të ndërtoj shohën e radhës në Shjak. Ju referua prallove të famshme arabe, të 1001 prallove të famshme arabe, në lidhje me legalizimet e 1001 banesave, ndërtime pa leje nga 90-ta deri në 2015-ën. Nga 14 shkurti deri sot kanë kaluar disa ditë. Për hir të vërtetës, kam pranuar në çdo komunikim me ju përgjegjësinë dhe problematikat që ka patur ky proces në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike. Ku Partia Demokratike me përgjegjësi dhe me konsciencë ka marrë përgjegjësinë e saj për ecurinë e dobët të këtij procesi. Duke kërkuar ndjesë qytetarëve shqiptar. Po që ndodhi në Shjak me 14 shkurt, me 1001 prallat e famshme arabe të kryeministrit Rama. Në realitet të nderuar gazetar, janë afërsisht 300 praktika të plotësuara, nga të cilat 138 kanë shkuar në hipotekë. Dosje dhe tjera, pra 701 dosje dhe tjera, nuk janë punuar në mënyrë kategorike fare, nuk janë prekur, që do thot, janë dosje bosh. Pra një kryeministër që vjen, udhëton, pas dështimit të masave të marra për përmbytjet në jug, tenton të bëjë shohën e radhës në Shjak nëpërmjet legalizimit. Kjo është një realitet.